Erjon Velia e ka nisur një vizit dyditore në Otava të Kanadas. Ai është pritur nga komuniteti shqiptar në Otava, ku dhe ka marrë pjesë në çeljen e ekspozitës Diplomart e realizuar nga artistës shqiptaro-kanadez. Tu kemi një vatër, një sre, një derë të hapur, është një arritje shumë e madhe. Në njerë duket sikur një ekspozit në një godinë, në një katë të një ndërtesë të madhe në Otavë, që është ambasada jonë, duket tamam si një gur i hedhur. Po është një gur që bën rrath, edhe jep impact, edhe jep shpresë, edhe lëviz pa komunitetin. Kështu që sot kam vërtet mirë njohje për gjithë artistët tanë këtu. Kryebashkiaku theksoi faktin se mes shqiptarëve duhet të ketë vetëm bashkim. Në çdo anë ku flirt kemi shqiptar të tjerë. Dhe të kthehet në mod mes shqiptarëve, me shan njëri tjetrin, me troll njëri tjetrin, me i gjetë cenë njëri tjetrit, është një sport shumë i rrezikshëm. Kështu shpresoj shumë që ky unitet që keni këtu dhe kjo vëllazëri që kemi këtu, ndoshta të jetë frymëzim për gjithë shqiptarët kudo që jemi. Pas vizitës në Otava, ku pritet të takohet edhe me kryebashkiakun e qytetit, Veliaj do të marrë pjesë në forumin urban botëror në Toronto.